Kryeministri Albin Kurti ka thënë se sulmi terrorist në veri ishte me skenar që dëshmon për një luftë armatosur kundër Kosovës të mbështetur nga Serbia. Këto komente Kurti i bëri në mbledhjen e 52 të këshillit të përgjithshëm të lëvizjes vetëvendosje, ku me një minut heshtje u nderua polici Afrim Bunjaku. Të djelen që shkoj grupet kriminale terroriste që i kemi luftuar për 2 vjet e gjysmë, të riorganizuar dhe të mbështetur nga Serbia, cenuan integritetin territorial, sovranitetin shtetëror dhe sigurinë tonë kombëtare. Kemi gjetur armatim në vlerë më shumë se 5 milion euro dhe sasi të armatimit për qindra luftarë që dëshmon për planin e fillimit të një lufte të armatosur brenda e kundër Republikës Kosovës. Kurti po ashtu ka bërë thirrje që terroristët që kanë ikur të ekstradohen në Kosovë. Ne kërkojmë që ata që kanë ikur tinës malit e që janë strehuar nga Serbia të ekstradohen në Kosovë sa më parë. Gjithashtu, organizatat mbrojtja civile dhe brigada e veriut tashmë ka prova e argumentet mjaftueshme të shpallën organizatat terroriste edhe nga shtetet tona mike, partnere dhe aleate, ashtu siç ne tashmë bëm në mbledhjen e qeverisë Republikës Kosovës para 3 muajsh. Në mbledhjen e këshillit të përgjithshëm të VV-s, Kurti përmendi edhe të arriturat e kësaj partie në qeverisje, ku tha se është rritur ekonomia e vendit, janë dyfishuar investimet dhe është shënuar sukses në shumë fushat e tjera.